Një raport i Institutit për studime të luftës hibride Octopus me selinë në Prishtinë vlerëson se Rusia po shfrytëzon grupet e djathta ekstreme në Serbi për të shtuar ndikimin e saj në rajonin e Ballkanit. Taulant Elshani, hulumtues i lartë në këtë institut, tha se Serbia u ofron grupeve të tilla mbështetje financiare, infrastrukturore e mediatike për të shpërndar përmbajtje propagandistike. Lidhe historike, politike dhe kulturore, si dhe interesat aktuale geopolitike, geostrategike me Serbisë dhe Rusisë, shërbejnë si boshti kurrizor rreth cilit të organizata djathtiste, ekstremiste gravitojnë pra. Ky bosht kurrizor shërbejnë si ombrell për këta eksponent, duke i financuar, mirëmbajtur aktivitetet e tyre, për të minuar dhe dëmtuar kredibilitetin e shteteve demokratike. Veprimtarit kryesore të këtyre grupeve si pas hulumtimit janë përhapja e gënjeshtrave, konfuzionit në rrjetet sociale, përshkrimet e rreshme për zonat ndryshme me peshë historike e religioze, diskreditimi udhëhecve politik, nxitja urrëties, por edhe e dhunës. Është po ashtu e rëndësishme të thuhet se eksponentët e së djathtës ekstreme evropiane që veprojnë Ballkan, kryesisht në Serbi, shpeshherë maskuar nën petkun e aktivistëve humanitar, organizatave humanitare, organizatave që gjëja facilitojnë komunikimin ndër etnik, duke ushtirë kryesisht pra që po bëjnë punë tjera. Çedomir Stojković, avokat dhe politikan serb, tha se Beogradi zyrtar përdor këto grupe për të nxitur urrëtie e përçarje ndërmjet popujve në Ballkan për të parandaluar integrimin e tyre në strukturat euroatlantike. This is the common thing. Kjo është e përbashkëta ndërmjet Beogradit dhe Moskës për rreth 2 dekada, sepse kur krijohet urrëtia ndaj një kombi tjetër dhe në Ballkan kjo është lehtësisht e arritshme dhe të gjithë e dinë përse, atëherë ndalohet edhe pajtimi, e kur ndalohet pajtimi, ndalohet edhe integrimi i rajonit në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Pajtimi është ndër elementet thelbësore për integrimin e këtij rajoni dhe Rusia nuk dëshiron kjo të ndodhë, siç nuk dëshiron që kjo të ndodhë as me Ukrainën. Integration of the region. Studimi i Institutit Octopus thot se pavarësisht që përfaqësuesit e së djathtës ekstreme mbajnë shpesh profil të ulët publik, rreziku që vjen prej tyre nuk është i tillë, me që mund të jenë shumë të dëmshëm për interesat kombëtare të shteteve të Ballkanit. Për të ulur këto rreziqe, studimi rekomandon që shtetet e Ballkanit perëndimor të përforcojnë institucionet demokratike, sundimin e ligjit dhe pavarësinë e medjave. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.